Banor, dëgjoni, Anita ka diçka për t'ju thënë. E ato farfore, më ke thonë nga e para, reverse-ja kena bo. Përshëndetje, Banor. Përshëndetje. Tani unë kisha, disha me ja udhoni këshill kështu. Nuk e di sa nga ju keni ndjek më përpara Big Brother, por zakonisht, opinionistët janë ata që mund mes rreshtave t'ju japin ndonjë informacion nga jashtë. Dhe ju, nëse jeni të vëmendshëm, sidomos Shqipja do më kuptoj shumë mirë, nëse jeni të vëmendshëm, i kapni ato pak elemente, i lexoni mes rreshtave, i përpunoni pastaj në kokën e juaj dhe i përpunoni. Edhe i përdorni me raste. Dhe jo kur opinionistët ose edhe prezentuesit flasin, ju hidheni, a thu se ne jemi ngarë me ju, ne si jemi aty për çmim, thjesht jemi për të dhënë një opinion tonin, që mund t'ju shërbej juve për lojën brënda, sepse juve ju shterojnë informacionet nga jashtë. Dhe jemi i vetmi kanal i këtyre informacioneve, i këtyre mendimeve, jemi net katërtit këtu nga studio, dhe kuptojeni drejt, dhe kur flasim, të lutem, na dëgjoni më vëmendje. Do lidhem te Lumbardhi. Për mua, Lumbardhi është banori më i guximshëm në lojën brenda Big Brotherit. E ka provu me Albën, si ka hec. Ka provu me Edonën, ka provu me Albin, tani së fundmi është lidh me Kaderin. Nuk e... Vetëm mund të paragjykoj a është e vërtet apo s'është kjo lidhja ose energjia që ka me Kaderin, por gjithsesi është banori më i kujdesshëm dhe më i guximshëm aty brenda. Për shembull Azemi është tërheq shpejt nga loja vet, edhe nga tentativat e atij për të pasur një flirt me Albën, është tërheq shpejt, më duhet ta them. Blerando nuk e ka guximin, më vjen keq. Do me thënë, deri tani, Lumbardhi i ka provu krejt mënyrat se si do shkoj edhe ku do shkoj. Për Albën, gjithsesi, dhe e kam thënë shumë shpesh, unë kam respekt të jashtëzakonshëm. Alba nuk është tërheq për asnjë arsye tjetër. Thjesht, Alba ka shumë vetbesim dhe nuk e pranon karakteri... Albi. Albi është një lojtare me shumë vetbesim, edhe nuk e pranon karakteri asaj që të futet ngarë me se cilën femër që Lumbardhi e vendos të bëj lojra. Ajo është jashtëgare. Ka vetbesim të tillë, është e përmbushur, e pranon veten ashtu si që është me të mirat e të këshijat, dhe e pranon një person tjetër që o e do kështu si që është, o nuk e do fare. Kjo është e para. Pastaj për Shqipën, Shqipja nuk ka përdor smundje të saj për lojën. Shqipja thjesht ka treguar një traumë që mund ta ketë pas nga një dikush i afërm i asaj në kohë kur ajo ka qenë më e re dhe që i ka shkaktuar trauma nëpërmjet alkoolizmit. Por gjithsesi edhe për Ganin nuk e pranoj faktin që ju të tjerët gjithkohës rrini duke i thonë që pianec, sepse djali ka nevoj për ta bërë lojën e vetë. Dhe ju sigur e keni mbështet për muri dhe ai më nuk di se si të cilët. Lëreni, qoft me pije, qoft pa pije, jeni 20 veta aty, të gjithë me vese nga më të ndryshmet, nga ato qoft më të dashurat për publikun, qoft edhe më irrituset sa s'ka më, sepse na ndalojnë njerëz për ditë në rrugë, më falni se po jap informacion të jashtëm. Edhe të thojnë laf nga për secilin nga ju do thojnë laf. Prandaj po them, dëgjoni opinionistët ose edhe moderatorët me vëmendje dhe përdorni këto. Dhe lejeni secilin ta bëj lojën e vet. Kurse Miss Rose, më fal, pa burr je në Big Brother. Pa. Për mua, nga këndvështrimi im, mënyra se si të kam parë, nuk ka qenë e nevojshme ta fusësh, siç u kam thënë edhe banorëve të tjerë, ta fusësh dhe të përdorësh një personazh nga jashtë. Qoftë edhe bashkëshorti nështë ashtë njeriu më i afërt i joti, por ti aty je ngarë vetë, je në lojë vetë, do konfrontosh, do sfidosh, do i dalësh për balë, do argumentosh vetë, pa ndimin e banorëve, sepse po i foton familjet,
Se di që anë del kjo lojë pastaj. Jam dakord, po ishte... Jo, unë ka që kisha pastaj ju se cili që e keni ndjerë nevojë. Ishte gogja i rëtu se ajo që thapë. Vazhdoni. Okay.